Dhe mas 27-it vjen 28-it, 82, zakonisht e martë, mars. E martëja janë punë, të martën shembën shumë shejtan, në basë të informatave që i kam për një gjermonit, Arben Taravari ka 3.000 shejtona. Kurse Ali Ahmeti ka 100 shejtona. Por shejtona Ali Ahmetit dalojnë për shejtonave të Arben Taravarit. Arben Taravari ka 2 shejtona që janë femra, që bëjnë këto kur shkoni me kënë rrugje. I ka femra, 2 shejtona, i ka femra. Kurse Ali Ahmeti vetëm një shejtan e ka femra. Dhe Ali Ahmeti do të me kuptu, jo që i keni me, kalzoni ati, sa nuk më varë asë prej ati, asë prej asë kut. Edhe kam qëftaruj të vëshmërin ti, ma dhe më zbona arrogant. Prej 2002-ës, ma në men, prej 2002-ës, terin 2022-ën janë 20 vjetë. 20 vjetë! 20 vjetë! Një gjeneratë, është 20 vjet. Një gjenerat është 20 vjet. Nuhu që thëmë ka qenë shqiptarë, adhe nuk mina me kësitori i konspiracionit, adhe nuk kam që fëmumar me fakte dhe prova, thëmë ka jetu 950 vjet. Të më thënë, 1950, kur ta bësh, ta përpjestosh këtë 950, nga 20, dhe me thonë, 50 generatave Nuhu ju ka fol, o njerëz, krehoni ati ku duhet mu këthuj, mu bo njerëzit mirë, mi adit shqyqyr në ati që i ka ju që i edhe togër, dhe nuk e kanë do gju Nuhun. E kini qorë të jo. Pra, Lja Meti, që një asidamin është mirë me shu fronin politik, forcave që ke komrena në parti, me dorzu partijën të njerëzit që ka e ka mojt atë parti ma shumë se vetë Ali Ahmeti. Jo me parashuta, me shirë, me luftu kurrizin e partijës tome. Nuk e hapë pazori. Tani kur u gënkon yjet, hona, gjithë shka në favorin tanë, ti e konë me fatë me në fokjo, që e konë ku me ditë kush, ja dinë, prandaj është mirë me reflektuaj, mu largu, ose ditën e martë, është i 28, në pasqyrë, 28, në pasqyrë, lexohet 82, në 82 është qarja, qohët çdo gjë, qarja, dhe kur ndodhë qarja e qiellit, vjen kiameti. Su debati mbrenda organeve partijake, ne sërish vim tek votuesi, tek sovrani, tek ai cili na jep forcë, prandaj të martën në 28 shkurt në sallën Shoban Tërsena, të gjithë së bashku, nuk do heshtim të ngrejmë zërin e arsyet, zërin e votuesit, zërin e popullit, sepse shqiptarët e Maqedonisë meritojnë një ekzekutiv shumë më të mirë se ky. Nesër është data 28, në pasqyrë ky numër lexohet 82. Është numër shumë i rëndësishëm, është ditë e martë. Numrat janë 73, në pasqyrë 37, por është shumë i rëndësishëm numri 19 dhe tubimi që do të mbahet nesër në Shkopë. Në orën 19:00. A thua të gjitha këto janë të rastishme? 28-in ko të bim Shkup, Ali Ahmeti do të me marë Haxhi Bujorin dhe Haxhi Grubin me armë të bim Shkupin. Albulena, ka mërë pita,
Në kryetori BDI-s, 20 në gjithë. Te shqiptarë që e kam votu për 20 vjetë rrecht. Për 20 vjetë, nëse të imë bashkim. A, me parashuta, po, pra di, unë nuk jam BDI. Jeni sigur, unë jam shqiptarë, unë ka votu, po kjo është e vërteta. Edhe ju kini me më përkroket nëse është i BDI-s Ali Ahmeti, dhe nuk e drahtoni dorin e BDI-s dhe të UÇK-s, e merë për dore, Haxhi Bujorin, dhe Haxhi Arthonin, dhe me 28-in, në ora 19, vjen në të bimin e BDI-s të organizuar nga strukturat e BDI-s, nga nënkryetari i BDI-s, nga deputeti i zonës, dhe kryetarët e komunave, Carojt, e Çajirit, do të jenë gjithë do të jenë të mordën, nuk do zonë Ali Ahmeti më së marë, si më së vjere, atërë numri 28, bëhet numër 82, për numrin 82 kam i fol në herë tjetër, ju përshëndes, ju duhet shumë.